Shikues të nderuar, përshëndetje dhe mirë se erdhët në edicionin e ri të magazines informative Lajmet e fundit në RTK. Mirëmbrëma të nderuar shikues, sonte do t'ju sjellim lajme, intervista e kuriozitetes dhe informacione nga sporti. Pjesën tematike do t'ja kushtojmë situatës me zgjarrët në Kosovë dhe Shqipëri, por edhe gjendjes me pandeminë në vend. Do të bisedojmë me kryetarin e Vitij Sokol Halitin dhe infektologun Lirim Tafilaj, por fillimisht do të ndjekim titujt kryesor. Rritet numri i rasteve me COVID-19, shtohet interesimi për vaksinim. Vazhdojnë zjarret në Shqipëri, zjarre edhe në Kosovë, 106 vatra aktive që nga një gushti në komunën e Vitis. Kryeministri Kurti thret mërgatën për pjesëmarrje në zgjedhjet lokale, i quan forca e ndryshimit. Si Taliban forcojnë kontrolin në teritorin afgan, bëj e thot se militantët kontrollojnë 65% të vendit. Edicionin e lajmeve të fundit e nisim me një lajm të orëve të mbrëmjes. Dy persona kanë mbetur të plagosur në qytetin e Gjakovës pas të shtënave me armë zgjarri në rrugën Bardyl Qaushi. Lajmin për Radio Televizionin e Kosovës e ka konfirmuar zëdhënësi i policisë për rajonin e Gjakovës, Nusret Gjurkaj. Në orën 19:30 në rrugën Bardyl Qaushi në Gjakovë kanë ndodhur të shtëna me armë zgjarri ku dyshohet se dy persona kanë mbetur të plagosur. Pas të shtënave personat e dyshuar janë larguar nga vendi i ngjarjes, ka thënë Gjurkaj për Radio Televizionin e Kosovës. Kosova ka shënuar sërish shifrat e larta të infektimeve të reja me virusin SARS-CoV-2. Ministria e Shëndetësisë ka njoftuar se gjatë 24 orëve të fundit 562 qytetarë kanë dalur pozitiv, ndërsa 2 persona kanë humbur betejën me COVID-19. Sipas raportit 24 orë, 78 persona janë shëruar nga ky virus, ndërsa janë kryer mbi 5000 testime. Emerritjen e numrit të rasteve pozitive janë shtuar dhe nevojat e pacientëve për spitalizim në klinikat COVID në kuadër të qendrës klinike universitare të Kosovës, por edhe në spitalit rajonale. Do të lidhemi tani me gazetarin ton Gent Rashiti, i cili ndodhet tek klinika infektive, e cila vazhdon të jetë adresa e parë pacientëve të prekur me virusin korona. Genti, nga koha sa përqëndroja aty, a shihet fluks më i shtuar i pacientëve që vinë për trajtim mjekësor në këtë klinik apo është qetë në këto orë të vona? Jehona dhe ju të ndëruar para disa minutave, veç se një pacient u largua nga këto me veturë, ndërkaq kemi parë, sa kemi qenë këtu, kemi parë edhe disa qytetarë të tjerë të kanë qëndruar me njëherë këtu në hymje të klinikës infektive që me gjas kanë qenë familjarë të cilët po presin. Gjithashtu edhe në pjesa tashmë kjo është një pjesën këtu edhe në herët e kaluara kanë qëndruar qytetarët familjarët e pacientëve të cilët janë sa më ndohen të qëndrojnë sa më afër familjarëve të tyre pasi që brenda klinikës nuk krijojnë të futen pasi që është kontaminuar. Në fakt, ashtu si që edhe veqemi mësuar, e kemi mësuar tashme ditëve të fundë një praktikë kjo që ka ndodhur edhe vitin e kaluar, pasi që në fillim të vitit 2020, në fillimin e verës të vitit 2020, ishte më qetë pastaj nga psikorriku të rastit filluan të rriten dhe për të pasuar kjo me një balavacim të vështirë të virusit COVID-19, njëtë ka ndodhur edhe si vjetë. Pra, vera ishte mjaftë e qetë, ashtë kur kemi futur në gusht edhe janë rritur në djeshëm rastet e të infektuarve, gjë që pasën edhe me rritjen e numrin e pacientve në klinikën infektive dhe në klinikat tjera ku trajtojnë pacientën me COVID. Sot do të flasim me mjekun kujdestar, Lirim Tafilaj, i cili do të nga të regoj më shumë për gjendjen momentale në klinikën infektive. Dhe këta falimderit shumë për kohën fillimisht, apo nga të regoni momentalisht cila gjendja pacientve në klinikën infektive dhe së pacient po trajtojnë? Për momentin klinikën infektive po trajtojnë rrëth 52 pacient, për tyre 26 janë me oksigenoterapi. Gjendja e pacientëve në klinikë është në përgjithësi stabile, është
Doktor, përdalim nga erave tjera, trash po balavachom edhe një, me një variant tjetër të Delta. A keni pacient të shtruar në klinikën infektiveve me variantën Delta? Dhe cilat janë simptomat dhe cilë është trajtimi tyre? Simptomat në përgjësi janë të prafta, thuret të njëjtë me variantët tjera të SARS-CoV-2-it. Instituti i bën ato qasën për variantën të shtu. Është në përgjësi e njëjtë, gjendja vazhdon. A ka me variantën Delta të shtrum në UK? Konfirmimet vijnë me vonë për shkak se nuk bëhen këtu tek ne në Kosovë, i qonë jashtë vendit. Dok, a keni në shtimë që vakcina nuk i bën imun ndaj infektimit, por cilat janë simptomat e tyre dhe a trajtohen ndryshe këta? Ka pas, ka edhe të asimptomatike, thuja, edhe nëse shtrien, kalojnë në formë shumë atletë, nuk kemi raset rana prej pacientët. Dok, këta tashmë veç që kemi su që i vaksinimi nuk i imunizon ndaj këtyre, por në fakt që nuk e përjetoj njëjtë virusin. A në mund është me nga tregu qështë ndikon vaksinim një pacient, qështë trajtot një pacient i vaksinuar dhe një pacient cili nuk e ka marrë vaksinim? Vaksinimi, kemi thonë, është forma ma letë, ma lirë edhe ma mirë për rënda ju së mundin. Format të pacientet e vaksinumë gjithë dhe e kemi forma ma të leta për shkak se ata kanë imunizim, kanë mbrojtje edhe... Të falimderoj shumë për kohën, pasi që e di që e shumë i shumë i zëmë. Falimderoj shumë. Falimderit edhe për juve. Falenderojm Gentin, tani pse kishim... Doktor Tafilaj, unë po e kalej... Ani pse kishim pak sa të lashe me rjetin, si zakonisht ndodhë në prapsirat të QKUK, sigurisht për shkak të aparaturave që janë brenda klinikave, dhe ato mund të pengojnë në rjetin për të transmituar bisedin dhe mesajë që dha Lirim Tafila, infektolog kujdestar. Me gjitha të, Gentin dhe doktorin e falenderojmë që edhe në këtë kohë është i gatshëm për t'ju përgjigjur thirjeve të RTK-s dhe për dhënë mesajë të kuptojmë është që 52 pacient janë duke u trajtuar momentalisht në klinikën infektive të QKUK-s, për tyre 46 si pas doktor Tafilat janë në oksigenoterapi. Nga të shtruarit në këtë klinik, por edhe në klinikat e tjera të QKUK-s, natyrisht që ka edhe rastet e cilat janë konfirmuar tashmë me variantin e ri Delta. Por edhe nga ta pacient që ani pse janë vaksinuar, janë të infektuar me COVID-19, sigurisht që doktori e tha mënyra e trajtimit është e njëjtë edhe për ata pacient, por vaksinimi duhet të vazhdoj edhe më tej. Vazhdojmë tutje me informacione që kanë të bëjmë pashtu me situatën pandemike në vendin tonë, përveç rritjes së rasteve me COVID, është shtuar edhe interesimi qytetarëve për të vaksinuar. Ministria e Shëndetësisë njofton se ka mjaftueshëm vaksina dhe fton qytetarët që të vaksinohen. E ministria e Drejtësisë Albulena Agjiu përmes një video mesazhi inkurajon nënat gjithënëse të vaksinohen sa më parë. 562 persona janë infektuar me virusin COVID-19 vetëm brenda 24 orëshit të fundit, derisa dy të tjerë vdiqën si pasojë e këtij virusi. Ndërkohë në vend është rritur interesimi i qytetarëve për t'u imunizuar me vaksinat anti-COVID. Po masi unë e vendosë sa të tjerëve u them krejtëve. Kish kogjë shumë. Bile për herë dytë dhe për herë parë kish kogjë shumë. Po jemi vetë disu, duket që shumica popullatës, pa tjetër duhet me marë. Ka. Për para ka qenë ma moshës teme, kemi qenë ma tashjer ma tri. I kësha lutë gjithë popullin me orë, me marë sa ma shpejt. Mos të kemë frikë se së është kur gjohë. Ma i madhë se hera në parë, kur këmë qenë. Ma i madhë se hera në parë. Ministria e Shëndetësisë fton qytetarët të vaksinohen, derisa njofton se në stoqet e ministrisë ka mjaftueshëm vaksina. Zëvendës ministria në këtë ministri, Dafina Gegja, bën të ditur se ministria tani më ka bërë të gjitha përgatitjet për përballjen me një fazë tjetër të këtij virusi COVID dhe variantit të tij Delta. Sa më shumë që vaksinohemi, ne arrim të shmangemi ngarkesës së spitaleve, sikur se që kanë qenë gjatë muajit shkurt prill të këtij viti. Ndërkohë në 24 orët e fundit janë administruar 17.085 vaksina, derisa numri total i administrimit të vaksinave në vend është 504.817. 333.965 persona janë vaksinuar me dozën e parë të vaksinës, ndërsa 170.852 persona kanë marrë edhe dozën e dytë.
Shumë pjestar të komunitetet Roma, Shkali dhe Egjiptes janë prekur nga virusi korona që nga fillimi i pandemis. Gjendja rëndohet edhe më tepër për shkak të gjendjes rënd sociale në cilin jetojnë këto kategori. Në një lagje të Fush Kosovës, ku jeton një numër i madh nga këto komunitete, thonë se nuk din se si duhet aplikuar për vaksina, e disa të tjeri treguan ekipit RTK se po presin ta marrin dozën e dytë. Jo, ala. Po, jo, termina s'kena vose, në atëna, këtë duhet me termina, na me termina si vojnë, se do din, do s'din. Jo, se kam anën. Se i tot në asaj në vaksinë, se marë, i tot në. Jas termina as kërgjës. A ke pas Covidin? Jo. Na shta e kom pas, po nuk e di, se të punu. Ky smet duhet. Po, jemi vaksinu, dhe me thona kemë marë vaksinën e parë, presim që vaksinën e dytë e marë me 13-ën e kemi. Po, këtë kërkush s'ka marë vaksinën? Vaksinën e parë e kom marë, dytën e kam edhe një avë. Zjarret mbi tunelin e Kalimashit në rrethin e Kuksit janë duke vazhduar. Për të mësuar të rejat e fundi, do të lidhemi tani me Zenel Kuçanan, prefekt i qarkut të Kuksit. Zoti Kuçana, mirë mbrëma nga Prishtina. Mirë mbrëma, mirë mbrëma. Si paraqitet situata me zgjarre në qarkun e Kuksit, a janë lokalizuar ato? Po gjithësisht janë vënë në kontrol shumica e tyre, gjithësisht me njësinë administrative të Malziut, akoma janë dy vatra që vazhdojnë të jenë aktive. Si për tunelit, nuk ka probleme, divizia e mjetë bërë në mënyrë normale dhe gjerasin dhe të falendroj trupat e Kosovës, zërtikse, një kosis dy ministrat, edhe ja i brendshme mram dhe i mbrojtës sot, do t'i mejaj, që shëqruëm të trupa, të cikët u angazhuan për shuar në zjarën e njësin administrative të Malziut. Duhet të eksoj që tereni mjafti vështirë, ku nuk ishë mundësi të intervenonin mjetet zërpikse, po kështu edhe ere e fuqishme bëhet mundur që jo gjithmonë të jemi efikas në nësurjen e zjarëve. Gjithësi, shpresojmë që nesër të kemi mjetet aerorë që të bëj shurjen e dy vatra zjarit. Zotri Kuçana, sa ju ka ndihmuar mbështetja që ju ka ardhur nga Kosova në përballje me zjarret? Padyshim që mobilizimi ka qenë i jashtëzakonshëm, harmonizimi veprimeve nga betues operacioneve ka qenë mbështetës dhe padyshim është fituar një përvojë re, pasi fatkeqësitë natyrore nuk njohin kufi. Pa dyshim që kanë qenë të lavdushme përpjekjet e trupave të Kosovës, trupave zjarfikse. Qitje për media gjatë ditës, kryebashkiaku i Kuksit Safet Gjici ka thënë se kur erdhën forcat e Kosovës, zjarri ishte i fikur. A ka ndodhur në fakt kështu dhe si e komentoni ju këtë deklaratë, zotri Kuçana? Atëre, tu bën fjalë për tunelin e Kalimashit, ka qenë një moment, ose një kohë rrëta bishurë, një ose dy orë, që flakët po bësh nga të kalonin të këtë tunelin. Mirë po, nërkohë kanë vazhduar forësat tona, nërkohë që trupat e Kosovës nuk ishën rritur akoma. Sot, trupat e Kosovës ishën putur në operacionë. Kjo është të vërteta, të vëndet. Do thot trupat e FSK-s? Bëhet fjalë vetëm për një vatë e zjarë, tek tunelin i Kalimashit. Do me thënë, ajo që e ka thënë kryetari i Kuksit, nuk është e vërtet, pasi që trupat e FSK-s kanë ndihmuar mjaftë shumë, si që pëthone edhe ju, në lokalizimin ose në shuar në zjarëve mbi Kalimash. Inderuar edhe i herë, trupat e Kosovës që në nëngazhuar sot me njësit administrativë Malziut. Arë për të gafdruar puna tyre dhe i falendrojë të mësisht edhe
si përfaqësu si kryes ministra në çakun e Kuksit. Faleminderit shumë zotri Kuçana për këtë lidhje të drejtë për drejt. Ju përshëndesim nga Prishtina dhe ju dëshirojmë punë të mbar. Faleminderit edhe juve, mbajti pasi gjithmonë. Pafshim. Ndërsa zjarri që nisi mbi tunelin e Kalimashit mbrëmjen e SH-s mori për masat frikshme saqë dukej se situata do të dilte jashtë kontrollit. Bashkëpunimi i autoriteteve të Shqipërisë me trupat e FSK-s dhe zjarfikësit nga Kosova bën që zjarri mbi tunel të vijej nën kontroll dhe të mos rrezikoshin banorët e as bllokimi i tunelit. Por ndërsa situata dukej nën kontroll, të martën u rikthye sërish problematika në mirëditë në hyrje të tunelit ku ndodhet fshati Thirr. Dy vatra të mbaz zjarri janë aktivizuar sërish në malësinë e këtij fshati dhe po përparojnë me shpejtësi. Edhe ditën e martë vazhdon të jetë e rëndë situata nga zjarret në tunelin e Kalimashit. Forcat e sigurisë së Kosovës ndodhen në territorin tjetër pranë fshatit Shëmri të Kuksit, aty ku zjarri ka dalë nga kontrolli dhe rrezikohen edhe disa shtëpi banimi. Shqipëria dhe Kosova i kanë bashkuar forcat për ta kapërcyer situatën e vështirë që u krijua nga shpërthimi i zjarreve pranë tunelit të Kalimashit në rrugën e Kombit. Kjo mbështetje nga Kosova është vlerësuar lart nga ministri i Mbrojtjes së Shqipërisë Niko Peleshi. Dua ta falenderoj ministrin Armand Mehaj, i cili ka qenë vazhdimisht në komunikim me mua dhe vazhdimisht në alertë dhe i gatshëm për të na mbështetur. Shumë e rëndësishme do të jetë mbështetja e tyre sot, sepse nuk janë pak, po janë 66 trupa dhe 9 mjete zjarfikës, bashkuar dhe me trupat tona, besoj që sot do ta bëjmë në kontroll të plot, shpresoj, zjarrin në majën e Runës. Kur kanë kaluar më shumë se 24 orë luftë me zjarrin, intensiteti punës nuk ka rënë as pak për lokalizimin e zjarrit nga toka dhe ajri në njësinë administrative malzi. Ndihma dhe profesionalizmi i ardhur nga Kosova, nga forca e sigurisë Kosovës dhe zjarfikësve me automjetet e tyre, është vlerësuar shumë edhe nga kolegët e Shqipërisë në këtë kohë kur në çdo vend ka zjarre. Vlerësoj shumë nga forcat, nga kolegët tanë, i vlerësoj dhe kanë një notë maksimale nga ana jonë për mbështetjen në këtë periudhë emergjencë të jashtëzakonshme që kemi. Sa shtëpi janë? Kemi gati një lagje është me 10 shtëpi dhe tjetër është me 7. 7 banese. Është në distancë tani të konsiderueshme, por në momentin qasin mund të afrohet. Prefekti i Bashkisë së Kuksit Zenel Kuçana shpreson shumë se bashkë me forcat e ardhura nga Kosova, situata do të normalizohet megjithse temperaturat e larta dhe era e fortë po e favorizojnë shumë për hapjen e zjarrit në këto anë. Po vazhdojnë për në bashkëpunim të ngushtë me një menaxhim të shkëlqyer nga detyrimi i operacionit që shumë shpejt të zjarret e vijnë nën kontroll. Deri më tani janë djegur mbi 200 hektar me bimësi dhe drunj pyjor, ndërsa në rrezik ndodhen edhe disa banorë në disa lagje të Malziut. Sipas Peleshit dhe Kuçanës, fal angazhimit maksimal, komunikacioni është zhvilluar normalisht me pak pengesa pas ditën e SH-s, ndërsa u eliminua bllokimi i rrugës së Kombit në tunelin e Kalimashit. Në këtë verë, ndër më të ngrohtat në disa vite, shumë rajonet Kosovës janë përfshirë nga zjarret. Në mesin e komunave të prekura nga zjarret është edhe komuna e Vitis. Do të flasim për këtë çështje, por edhe për tema të tjera me kryetarin e Vitis, Sokol Haliti. Mirëmbrëma zotri Haliti dhe faleminderit për prezencën. Mirëmbrëma edhe juve, faleminderit për ftesën. Zotri Haliti, faleminderit që jeni në këtë kohë këtu, po vini nga komuna e Vitis përkatësisht, siç e that para se të hynim në këtë studio, nga terreni pasi që keni dalur për të përcjellur gjendjen me zgjarrat në komunën tuaj, ishte alarmuar një gjendje e rëndë ku keni kërkuar edhe ndihmën e nivelit qendror për të lokalizuar zgjarrat. Në fakt keni pasur mbi 100 zgjarre që nga një gushti deri më tani. Si është gjendja momentalisht, a keni arritur të lokalizoni ato? Është vërtet që kemi pas edhe ne problematika shumë nga zgjarrat. Në këtë temperaturë tropikale mund të themi që kanë kapluar Kosovën edhe rajonin, nuk kanë bërë përjashtim as në vitin. Zgjarrat fushore dhe zgjarrat malore kanë qenë problematika të veçanta. Shumë më shumë kemi pas zgjarre fushore. Për 106 zgjarreve sot kemi pas vetëm nga një gushti ku kanë intervenuar njësitë e zjarfikësve dhe sektori emergjencës bashkarisht me pyetarinë dhe me gjithë pjesën organizative të emergjencës në vitin, pjesën horizontale. Natyrisht edhe mendimin, koordinimin edhe nga qendra alarmit edhe nga qendra operative e ministrisë me koordinim, por
krejtësisht me forca vetanake kemi arritur që të shujmë gjitha zjarret me një organizim të mirë operativ një operacional të shkëlqyeshëm që e ka bën brigadën kryer me komandantin e Zerfeks Venviti dhe me sektorin e emergjencës dhe detyrim për shërbimin publik dhe sektorin e emergjencës. Kultaria ka qenë aty, gjithë të tjerët kanë qenë, kemi postë dhe organizime vullnetore, edhe ne jonë dhe komandonti policijës, natyrisht atë të tjerë kemi qenë në teren, i kemi vëzhgu nga ofër, i kemi dhënë përkoj, i kemi motivu, po edhe kemi ndihmu në aspektet e tjera, shka kemi postë mundësi, natyrisht, për shkak se kam postë nevojë edhe zarfeksit edhe punëtorët e tjerë kam postë nevojë dhe të me informizu, gjë që ka bërë që të kemi shurje të zjarëve në përgjësi në total në vitin, momentalisht sonë të mbromje nuk kemi po zjarë, asë fushore, asë malore. Shpresojmë që apeli ju për pak kujdesin e qytetarëve mos shkoj në vesh shurde dhe qytetarët e pandërgjeshëm të kenë kujdes që vërtet mos lujnë me zjarë në këtë temperaturat tropikale, për shkak se kemi po zë domë marramanse. Ne kemi bërë një komision për lërsimin e domëve, edhe në paralelet ekonomiko-pijur, edhe në të domat fushore që kemi, si domës të dike homullurëve kemi posë një pakujdesi. Po sa janë dëmët e shkaktuara nga këto vatra zjarri që janë... Presim që komisionit i vlerësoj domat, njerë po thonë 106 zjarri kemi posë vetëm prej një gushtit, dhe të që janë shumë. 34 zjarë fix kanë qanë të kyqen në operasion, ndërse kemi posë 7 kamion zjarë fixve disponim për tirë se kemi gjithësajt, që si duket kam qenë të mjaftushme që vërtet ne të shujmë gjitha zjorët në teritorin e komunës vitinjës. Kemi posë borti zjorëve edhe nga tërkonshi Ferizaj Gjilan vitin, si dhe mësë në paralelin ekonomiko pjurë ofër tërpezës nga Slakufsi atje, ku zakonisht në aparasitin zjorë të ashtë disa vite, gjithë që ka bërë që me shtu vigilancën edhe kujdestarinë, njërë që me po edhe fakturit njëri nëse po gjesh në këtë aspekt. Por ndryshe janë temperaturat e lartë, është e vërtet, po edhe pa kujdesia është aty, po shkak se vërtet djega mullurëve është e pa falshme, përveç se dëmëtën edhe e dëpsen strukturën dhe tukës, gjithë që ja këmi bu me dije të gjithëve, po edhe shka këtë ndomën këtë temperaturat e lartë, të rëbikole që fari kemi posë këtë ditë për fakeqë. A ka komuna ju e zëtë Haliti, por në përgjithësi edhe Kosova, themi, po sidomos komuna juaj sepse jeni kompetent për të folur për atë. A ka kapacitete për të përballur me situata të tilla, pasi që mbase kjo është koha kur vërtet për shkak temperaturave të larta vendi ballafaqohet më së shumti me zjarre, marr parasysh që ka pasur edhe vitet e kaluara, por jo në këtë masë sikur sa herë duket. Por fat mirë ka tregu ku all dita sot me që ne kemi pas kapacitetet mjaftueshme për këtë mos zjarëve t'i shujmë vetë. Të dhe t'jemi organizu mjaftë mirë, mirë po natërësh në kësi rostit do t'jemi të pregaditën dhe të koordinum edhe me zyrët regionale, edhe me ministritë, dikastert e linjës, po gjithashtu edhe me komunë afsini e njërë që ndimujemi, po shkak se zjarët s'pysim për kofi administrativ, ne gjithër ndimujemi edhe ne ndimujemi Gjilolin, Ferizojnë e komunët e tjera, Kaçanikun, këtë kërtim kemi qenë të koordinuëm, po ne kemi posë kapacitetet mjaftushme dhe të përmi dollë zëtëve të vetës në këtë rrasë në tërë teritorinë në komunës vetikës. Ndonë që e tha që keni një numër relativisht të vogël të zjarë fixve, vetëm 8 nëse nuk a boj, mjafton kjo për të menagjuar kësi situata? Jo, në fakt 34 kemi, e thash ma jarët, ne 34 kemi posë në funksion kësaj rodhe, një kemi posë me shëndet ju në dispozicion, të tjiret kam qenë gjithë në dispozicion, dërsa kemi posë 8 kamion, 7 nga taj kemi posë funksional. Mja tonë këtë numër i zjarë fixin që e keni? Natyresht, këtë kapacitet e kemi ngritë gjatë këtëre viteve, për shkak se s'kemi posë mjetët punës, edhe ndimës, edhe operacionalit teknikë, edhe kamion të mjaftushë me erët, po nga 2014 dhe rime tani, ne kemi arrit që, si të mësë mendimin e donatorëve, mendimin e partneriteteve që i kemi lidhë, si të mësë sferën e emergjansës, edhe nga Zvicra, edhe nga Michigini, ishe bosë, edhe nga shtetet e tjera, në kanë dimua me kamion për zjarfeks, po edhe me mjetet e tjera, që vërtit në ka lesu shumë, që të kemi aspekt operacional, teknik, mishu zjarët në fatë. Pas temperaturave të larta, zotëri Haliti, që pëthuhet vazhdimisht që janë arsyeja kryesore për këto zgjarre që pëndodhin gjithandej, a keni arritur ju të identifikoni ende, a ka, është faktori njeri, njëra nga arsyet për këto zgjarre që ka ndodhur në komunën tuaj? Po, është edhe faktori njeri, tash është nga pakujdesia, është me qëllim
është çështje tjetër. Një pjesë e madhe nga pakujdesia djegë e amullurëve, sidomos zjorrët fushore, e thash më herët që nuk është e lejushme, është përkundrazisht e ndalushme, dhe ne këto ja fëmi bëmë me dijet qytetore, unë mendoj se niveli qendror dhe organet e sigurisë do të bëjnë shumë më shumë këtë kuptim, po edhe Ministria e Bujqësisë që vërtet amullurët mos djegën, përkundrazisht ata adopsojnë strukturën e tokës, edhe bëjnë dëme të pariparueshme, sidomos në provopin e zjorrëve. Të temperaturat tropikale, gjithë që i rrezikojnë edhe ekonomitë familjore. Jo vetëm ato buqësore. Me qeni profesionisti kësaj fushe, zotëri Aliti, do të dëshiroja të merrja në mendim tuaj sa i përket edhe masave ose aspektit ligjor që ekziston në Kosovë për djegjen e amullorëve. Ne dëgjojmë çdo verë që ka thirrje nga niveli qendror dhe komunat që të mos digjen amullorët, por në fakt ndodh gjithmonë që ato të digjen. A është e mjaftueshme legislatura e Kosovës për ta ndaluar këtë, për ta bërë të ndaluar me ligj apo duhet mjaftohemi vetëm me këto thirrje? Po duhet nxjerrë ndozime administrative të veçanta për këtë rast, në mënyrë që vërtet organet e sigurisë të kenë mundësi dhe inspektoratet të kenë mundësi që vërtet me dënime mandatore, po edhe me vepra kundërvojse penale, pse jo nëse ko nëse rrezikojnë vërtet ekonomitë familjore dhe rrezikojnë shotrat e tëra, çfarë kemi pasur rrezik sa herë dhe jo vetëm vitin, por edhe në gjithë Kosovën. Ne pishojmë që gjithë buhet është kapluar nga zjorrët këtë ditë, prandaj duhet ta kemi vëmendje, duhet jemi të kujdesshëm këto temperatura të lorta, shumë e lehtë është edhe pakujdesia që ka këtë ndome pariparueshme, prandaj duhet jemi vigjilant, mobilizuar gjithë, edhe horizontalisht edhe vertikalisht, dhe ti kryj secili detyrat e veta, edhe organet e sigurisë, unë besoj se e kryjnë punën e vet, edhe rrugët e pyjeve gjithashtu. Agjencioni pyjor i Kosovës duhet ta kryjë shumë më shumë rolin e vet. Edhe unë mendoj se duhet del në vend gjore se kom po mungesën e agjencionit që nuk ka dolë në vend gjores, ka qenë mungesë si mbas meje shumë e modhe për shkak se janë në pronësi pyjeve të Kosovës. Pyjet e Kosovës janë në pronësi të agjencionit, është e ndonë, me gjithë ato në dy nivele edhe mbrojtje, po me gjithë ato është e pafashme që agjencioni pyjor i Kosovës mos del në vend gjores, kur dolin edhe gjitha strukturat e tjera dhe kur kemi domë marramanse, sidomos në pyllëtarinë e Kosovës. Unë mendoj se në këtë kuptim besoj që kjo fjole jame nuk do të hos në veshurdhët, po do të jetë agjencioni pyjor i Kosovës edhe zyrat regjionale i ko të organizuar. Unë mendoj se ndërsimin e domës do të jetë bashkëpjesëmarrës. Dhe jo ta bëj vetëm një komision i komunës këtë. Gjithashtu me komunën, patjetër, duhet të jetë prezant, në mënyrë që ke pasionin nacionale të ruhet, po mbi gjitha të ruhet edhe fakturën njerëje dhe ekonomia familjore, truhen njerëzit, po truhet edhe aspekti material, për shkak se ne kemi domet marramanse që dikush duhet t'i kompenzoj, megjithatë, për shkak se ne kemi pasur edhe raste të tjera kur djegje fatikisht edhe të plevicave siç që kemi pasur në Ramjan, po nuk po flas vetëm për vetin, po flas si vërejtje që nivel nacional, vërtet ta kemi vëmendjen edhe bashkëresht të punojmë për mbrojtjen e resursit kryesor nacional që është pylltaria. Vitia për ndryshe ko 12,000 hektar pyje, prej tyre 8,000 ko publike, ndërsa të tjerat janë pyje private. A ka statistika sa po këtu sa nuk kemi dome vetëm pyjore. Këtu kemi dome edhe të domet marramanse të flurës e të faunës. Ja zakonisht shumë, për shkak se djegja ju e dini që le pasuje e zëgënisht gjota, kështu që e kemi pasuje edhe hidroekonomike, edhe kemi pasuje të tjera që vërtit janë pariparueshme. Pra da në këtë kuptim, duhet mirë në mosë, ma vuën, unë besoj që agjencioni pyjor i Kosovës duhet këtë parasysh që të marrë të investej edhe në aspektin silvik kulturur edhe sanitor pastrus. Zotri Aliti, ju përveç punës me zjarë që patët këto ditë, keni edhe punë tjera si kryetar komune, por edhe në parti. Dega, në fakt qendra ju ka rikandiduar për kryetarë sërish në zgjedhjet e vjeshtës që do të mbanë me 17 tetor. Ndërko, di është raportuar se ju keni arritur marveshje me listën Guzo. A është zyrtarizuar kjo? Është zyrtarizuar rikëthimi listës Guzo në vitin, në degën e vitin, se rikëthimi në shpijën në vetë politike, aty ku kanë qanë, nuk ime arritë marveshje tjetër, aty e në rikëthy, natërshëm, aty ku kanë qanë, për shkak besimit që kanë pasë qeverisën time bashkë me qeverinë komunale, për shkak besimit që kanë strategji në arshme 4 vjeqore për një viti të re, e cila veç faktikisht ka fillu të markojit e vetë dhe gjithë dhe ditë
e ma shumë për shifët, edhe nga diaspora, nga mërgota ju në që këtë det, ka mujtë ma përsafën me po vitin dhe ndryshimin infrastrukturur, ambiental, ndryqus, trotore, në aspektin kulturur, muzeun që kemi kriju, stadiumet, fusha sportive, aktivitetet kulturore sportive që jemi ndër komunat e Rallëritë Ramaz Plorti me 342 aktivitetet mesatore në vetë kulturore sportive, gjithashtu ju e pot që morën vend në por se përket investimit në kapitole, jemi mësë mirit të auditorit general të shë 5 vite dhe këtë vetë jemi të pakualifikum pas një modifikim dhe të rëzikshëm. Dhe gjitha këto i kam parë për thënë i listë akuzat që janë këthyër? Natërish që i kam po... Për qëfar numrit njerëz e bëhet fjallë, zëtë realiti? Sa njerëz i ka listë akuzat viti që është këthyër të kjo? Po nuk është numër me nënshmo, unë kom posë respekt edhe kam për ata njerëz atë kam ponu dhe kam kontribu një këtë gjotë. Për vitinjën përgjësi, po edhe për Lidykën veçantin, natyresh, kanë qenë pjesë e Lidykës, ju në rikëthyjnë shpijën e vetë politike dhe kanë qenë mirë pritën, unë i këmë mirë pritë si kërëtori Degës. Ndërshëta e keni mirë pritër edhe për faktin që ju keni edhe përvojt të rikëthimit në Lidykës, sepse edhe ju ishit pa të rikëthyrë në Lidykës kur keni dalën në Lidykë atëherë. Po ka qenë një realitet, tjetër, kaj tjetër, po me gjithë atë është rikuperu, edhe ka dhonë rezultate, edhe i rikëthim ka dhonë rezultate tja zë përshë në vitin. A besoni që edhe përveç se ka dhonë Lidykë, ka dhonë edhe në progresin e vitinjes në veçanti, për shkak se ajo ekip ka punu për interesin e qytetarëve të vitinjes pa dallim, unë mendoj se kjo rikëthim i listës Guzë në Lidykë në vitin, përveç besimit që ka shprej për krojes, sigurisht ka me bënë shumë të tjerë që ti bashkangjiten iniciativës edhe progresit për vitin e re. Për shkak se ne durë në zamërë të themi sinqert, nuk mund të kërëndumi për vitin e vjetër, ajo ka qenë një për komunave më të nëshmume, mund me thonë, më të përpambetën, edhe ekonomikisht nivel vani, sa është një vitin këtë tjetër, me i marsh tjetër, ka përsy kufit administrativ, është në top list në këtë performancat, 7 standardet kërësore, edhe të investimit kapitole, edhe të tyrat, edhe të direktorit general, edhe të regulariteti ligjur, edhe të investimit natyrisht, po në bitë gjitha të partneritetet që përkrijen me organizatën ndërkombëtare, me ambasada, me komuna si Mutra, në Shëba, në Gjermani, në Zvicër. Ruani diçka nga këto të arritura për fushazët realitit, sepse do të kemi mjaftë kohë, po mbesim edhe pak të lista Guzë. A presni që do të ketë marrëveshje të tilla me listën Guzë në nivel qendror? Unë mendoj se është natyrshëm rikthimi i antarësisë që janë pjesë e listës Guzën në Lidykë. Mendoni që ka shpejt? Nuk ka vendim më natyrshëm. Ka shpejt i bjen pishman ata? Për mua ka qenë pa natyrshëm zgjidhet lokale lista Guzën me përkro parti të tjerë. Prandaj është natyrshëm me përkro Lidykën, me përkro kandidat, qeverisin në mënyrë që ka rezultative. Është, si mbas me është e pa natyrshme me përkrojë vetë vendusën zgjidhjet lokale, unë nuk mendej që do ta përkrojë, unë mendej se do ta përkrojë një shtëpi në vetë politike, për shkak se Lidykëja në zgjidhjet lokale në udhëheqjen e komunave ka dhënë rezultate të jashtëzakonshme shumë komuna. Këto rezultate nuk mohuan, unë mendej se shumë komuna që i ka udhëheqë, cilat ju i dini edhe opinioni bashkësor, vërtet ka të reguar rezultate të jashtëzakonshme. Edhe në viti ka të reguar rezultate, prandaj këto rezultate unë mendoj se po çmuhen edhe nga lista Guzë, nga gjithë të tjerët. Zgjedhjet qendrore kanë qenë këto tjera, një ambient këto tjetër mund të thonë edhe politik, ndërsa besueshmëria në kandidatin për kryetor natyrisht e bën shumë kënd me mendu që me zgjedh individin. Ju e dini zgjedhjet lokale 2017 kemi pas befasi për shkak se qytetarët e elektorit kanë votuar për kandidatin. Për programin e ti qeveresës, unë mendoj se në vitin i programi im qeveresës është realizu me përpikshmëri dhe premtimet elektorale ju mbojt. Tek e fundit, një program qeveresë motët mbos të realizimit premtimeve elektorale që kandidati i ka dhënë. Mirë po, në pas të shumë sondazheve që janë bërë, shumë pak persona lexojnë programet qeverisës e para se të dalin në kutitë e votimeve. Po gjithashtu sondazhet tregojnë se cili kryetor ka punuar më së miri, prandaj është mirë mi shiku, sigurisht lista Guzë i ka përcjell sondazhet edhe për vitin janë sondazhet. Prandaj ka besuar në kthimin tek ky. Tek pyetja nuk vjen përgjigje. Jo vetëm që kanë besuar, po edhe kanë guzuar. Thatë që do të ishte panatyrshme, në fakt do të ishte natyrshme të kthehen në LDK. Por a besoni që edhe në nivel qendror mund të ketë marrëveshje të tillë? A besoni në kthimin e tyre në LDK ose siç e tha edhe ona, mendoni se kaq shpejt mund të bien peshmadhë të thënë LDK? Edhe njëherë po thonë, nuk ka pas kurfar marrëveshje në vitin, është rikthimi i natyrshëm. Kanë shprehur vullnetërisht dhe ne i kemi pranuar plotësisht dhe ju kthyn shtëpinë vet politike dhe vërtet i kemi pranuar me originalitet çfarë ne funksionojmë natyrshëm.
për shkak se ata kanë qenë bashkëpunëtuar, po për një moment kanë besuar në listën guzëzore dhe në vjusën, gjë që në politikë jo ndodh. Jo në rikthy për shkak se besojnë kandidatin e vetë për kurator, besojnë qeverisën komunale, zgjedhjet lokale ndryshojnë nga zgjedhjet qendrore, prandaj natyrshëm në kthy, natyrshëm i kemi pranuar, bashkë do të punojmë edhe me të tjerët. Zotri Aliti, për interesin e qytetarëve. Ju jeni pjesë e LDK-s dhe kryesisë së LDK-s që në një kohë të gjatë si e sheni efektin që ka pas vendimi i partisë për ta votuar Vjosa Osmanin për presidentet vendit. Po dhe kjo ka ndikuar shumë pozitivisht, për shkak se ka qenë shifrat që ka qenë vërtet po të shumë i qelluar. Është mendu shumë mirë, nuk ka në LDK-s ka dashur me bllokuar institucionet, ka dashur institucionet me qenë funksionale, edhe presidenca në këtë rast, që shteti me funksionu, e ka dhënë verdiktin e vetë, të ke fundit kjo po shpërblehet për shkak se edhe lista guzë gradualisht i besën LDK-s që mbuan fjolën edhe i besën edhe qeverisës në përkomuna. Ta shkresisht po flosëm i për qeverisën në përkomuna, për andaj dhëtë vijë kua kur dhëtë flosëm i sërish edhe pas gjithë qëndruar dhe për qeverisën e velë qëndruar, po tash ne jemi fushot komunale. Duke marr parasysh se dhe qeverisës LDK-s nëpër komuna si duket edhe lista Guzej Beson, edhe qytetor të Kosovës, edhe gjithë të tjerë. Duke marr parasysh rezultatin e zgjedhjeve të 14 shkurti, zotëri Aliti, në fakt ai friksoni u garës së 17 tetorit. Nëse kemi parasysh rezultatin e zgjedhjeve të përgjithshme. Edhe pse dallon siç e thatë. Asnjë arsye se kemi më u friksuar, por shkak se edhe njëherë po thon, unë kam qenë njëri prej kandidatëve për kryetorin 2017 që kam dhënë më shumë ti premtime elektorale në Kosovë. I kam dhënë me vedije, jo pa vedeshëm, por shkak se kam ditë që nuk është lehtë 98 premtime, por shkak se ki komuna të mëdha, për shembull Prishtinën që ka dikon 39 premtime, ndërsa unë 98 i kam dhënë si vedi, po kam dashur me sfidu veten edhe ki premtime, qeverisën komunale në mënyrë që më punon më shumë, natyrisht për interes qytetore. Dhe jemi në realizim këtij programi qeverisës, prandaj ne kemi besim, nuk kemi shumë u friksu për e kërkujt, për shkak se i besojmë programit të në qeveresës edhe realizimit të aspirotave qytetarëve të vitinjës. Në këtë rast, ne e kemi partnerin kërësurë qytetarin, pa dëllime, edhe ne i punojmë për interesa ju vetëm partijove, po për interes qytetarëve. Në këtë kuptim kemi punu në aspektin infrastruktural, ambiental, kemi punu në gjitha sferat, pa dëllime në gjitha fshotnat. Nuk i friksoni vetëvendosjes e cila në zgjedhjet qëndrore morim rrëth 60% të votave në Kosovë, pavarësisht cili mund jetë kandidati, 1% e ka që lartë? I kam bërë për nivellin qëndrorë, në betët shifët arsit të nëpitetin e morët këtëre votave, sigurisht këto do të amosin qytetarët për nivellin qëndrorë, për nivellin lokal i kemi morë ne, pa bollëtozhë, ju e dini që kom fitu, edhe unë arsitoj nivellin lokal për la qytetarëve, realizimin e projekcionit. Kanë ndryshuar gjendja në politikë në Kosovë? Edhe unë përdojmë që kanë ndryshu, nga zgjedhjet qëndrorë, zgjedhjet lokale ndryshojnë plotësisht. Dhe tash motët, realizimi projekcionit tim 4 vjeqor që kom pozë, unë mendoj se realizimi projekcionit është tej kalu, dhe sigurisht unë do t'himi projekcion të ri dhe ne do t'i motëmi projekcionit edhe me VV-në dhe me të tjere që unë kam respekt, përshka këse janë kandidat të mirë, të familjeve të mira, vërtet që kanë kulturë politike, në vitin eksisten një kulturë politike që natyrisht unë e stimuloj shumë, me posë demokraci, diversitet dhe kulturë politike, po mbi gjitha programët, qeverisët të mira, kanë në botë vetën, po mbi gjitha, është edhe meritokracia, ata që kanë punu, sigurisht qytetorit dhe të vlerësat. Kur jemi tek LDK-ja Zotëri Aliti dhe tek forca asaj politike, a jeni të kënaqur me leadershipin e ri të LDK-s dhe sa po arrin fakt LDK-ja që tjetë një forcë opozitare reale? Po në fakt në s'kemi parti tjetër që ka promovu demokraci në veprem si që ka promovu LDK-ja kuvendin e fundit. Me kundër kandidat dhe natërish me pranim të rezultatit dhe me një bashkim forcash dhe natërish me një pragmatizm dhe veprime që fare ka bo LDK-ja dhe mas kuvendit vetë. Mas një situatës që tit për lakmushe që ka posë politike dhe një ronjë jashtëzakonisht madhe zgjedhjet qendrore. Është njëri më kombi e shkëllqyshme, ju e dini që sondazhet sot LDK-ja në qesin 22% sikur të ishin zgjedhjet. Nivel qendrore kanë fjalën dhe është në rritje sipër. Nivel lokal do të jetë shumë më mirë, për shkak se unë mendoj se do të ketë rritje të fitimit të komunave. Për shkak se ka kandidat potencial. Unë e kam dhënë vlerësimin tim, mendimi im se do të jetë fituese 19 komuna. Do të jetë në komunat, do të ruaj komunat që i ka, për shkak performancës mirë që ka dhënë, po edhe do të jetë fituese edhe në disa komuna tjera, për shkak kandidatëve potencial. Në zgjedhjet e parakoshme që i kishte në Podujevi humbi Zotëri Aliti. Po Deva do të rikthehet. Do të rikthehet, do ta shihni që do të rikthehet për shkak se LDK-ja ka një kandidat
vërtet shkëlqyshëm. Ka qenë një invencion tjetër, ka qenë një fushot ke tjetër, është të rikëthy ke situatë, të në mendaj që Ledykeja pa merit ka unë më përdej, ka bu një punë të mirë edhe me herët, unë e mbruj punën e mirë që ka bua dhe i shkretori, më tregu drejtën, po dhe kandidot, edhe kandidot i ri, edhe kandidot i ri është i shkëlqyshëm. Pse nuk arriti diçka as në është profesionalist i Laminjes, unë mendoj që e ka një program të jashtëzakonshëm për shkak se jam ofër me kandidat serioz me këta 11 që po tham, unë mendoj se 11 komuna do të jetë fituese, do ta shohim më pas zgjedhjeve, por unë besoj që me këta kandidat, me këtë strategji dhe me këtë performancë, çfarë pe edhe lideri i LDK-s, edhe kryesia qendrore e promovon bashkë me kandidatët, ka me këthy besëshmërin të zgjedhjet lokale dhe elektoroti, ka me këthy besimin për shkak se edhe partnerët kanë besim LDK-n, edhe qytetort, edhe mërgota ka me rikthy besimin të LDK-e. Ju po besoni që ai 60% që i votave të lëvizjesve dhe vendosje në tërë Kosovën nuk do të arri që të marë më shumë komuna në zgjedhjet lokale dhe LDK-ja do të rritet? LDK-ja do të rritet dhe tjetë e porët zgjedhjet lokale, sigurisht. Edhe njerë po thonë përshka besimit qytetor që ka kriju me qeverisin e mirë në për komuna, përshka kandidatve që i ka tjetë profesional, që kanë strategjit mirë, përshka koordinimit që të bu me kryesin e reja dhe liderin, edhe në përgatitjet programit qeveresis, edhe në kulturën politikë, edhe në fjallurin politikë, edhe në respektimin, edhe me kundër kandidatët, përshka këse kjo kulturë politikës që e përmanan që ekziston në vitin 1 nëmërov, po përmëvuhet edhe nivel qëndrur. Pra ndaj në këtë kuptim në mëndesi, LDK-ja është e pora prim me kulturë politike, prim me vendimin interes shtetit, prim me vendimin interes të komunës. Qa ka ndryshua LDK-ja post leadership-i zëtë realiti? Po ka ndryshu qasjen, ka ndryshu bashkëpunimin, e kemi një unitet veprus. A i bjen që para kësaj udhësi të rejtë LDK-së nuk ishte një gjendje e tillë? Ka qenë, po me qëtë ato, ka orë një momentum pas shumë viteve i cili ka kërku ndryshime. Politikë, kjo është gjithmonë, si cila parti ka me përjetu, këdo, edhe partia që është në pushtet ka me përjetu shumë shpejt, bile ma shpejt se LDK-ja, shumë ma shpejt, përshka këse nëse se servisën, se runë, se mirëmbon atë kontinuitetin, unitetit veprus, kolegalitetit, bashkëpunimit, edhe freskis, motivimit. A i mungën të kjo LDK-s për para? Nuk i mungën të, për LDK-ja është ballafaqu me sfidat jashtë zakonshme. Cilat kanë qenë? Ju e dini që e kam bërë përgjësim për shumë sfida, po për shumë sfida për demarkacion. LDK-ja kam bërë qëndrimin ma pari mbërë të moshme në interes shtetit, edhe në partneritet me bërësi ndërkombëtore. Të gjithë e dinë që LDK-ja ka psu në kuptimin politik, po me gjitha tonë qëndrimi, sikur këtë qëndrimi LDK-s përfilën nga të tjerët, sa të keshme liberalizimin e vizat. Po qarkullojnë ide dhe mendime se këtë qëndrimi LDK-s dhe në fakt kjo lëvizje LDK-s nga një blok opozitar, duke u rështuar me partinë në pushtet, i solli dëme elektorale partisë. Është bashku për interes shtetit, gjithmonë për interes shtetit, partitë duhet më bashku, duhet me flok pjetë këmë partia, ka me ordë një momentum edhe tjetër kësruve ande kësvida, për realizimin aspirotër dveta drejt integrimi në Atlantike, ka me posë ande dhe tyra shpijes, edhe këni me posë që edhe të tjetë ka me detyru me flok interesin partijak për interes shtetit. Për në këtë këptim, LDK-ja ka qenë prijetore, edhe për këto duhet vetëm më kërënu, në kosha me ullë kukën, ka rezigu interesin e vetë, ka rumë pas më deputet, po e kam brojt interesin shtetë në vërë. Po shkojmë drejtë... Prandaj qytetorët kanë me rikthy besimin të LDK-ja dhe kanë me shpërbly me vërë. Po shkojmë drejtë minutave apo sekundave të fundit, zotë realiti e përmendet mërgatën që mund të sjell fuqi për të fituar zgjedhjet në komunën e Vitisë, ndërkohë sot kryeministri ka bërë thirrje mërgatës që të bën pjesë e zgjedhjeve lokale, siç ka thënë ai, gjithmonë janë forca për ndryshim. Më intereson të di post leadershipit çfarë ka ndryshuar te LDK-ja që të ofroj një ndryshim tjetër dhe të jetë fituese. Sidomos për mërgatë. Unë mendoj se kryeministri thash do të bëj detyrat e vita të shtëpisë që i ka si kryeministri i shtetit, do të jetë i barabartë për gjitha komunat, është mbi partia këtash, ka detyra tjera shtetënore serioze. A keni vërejtë ju për të qasë ndaj komunat? Ata që i përzgjedhin lokale, jo, nuk vetëm për thëmë ato në parem që dhe. Ndërsa ata që dhëtë mi bu apel mërgjimtorve për komunat e veta, veç e ves, ne jemi ne kandidatët dhe ne kuratorët. Pa dalim edhe partijet e ke fundit, unë në këtë rast i këmë bu mërgotës të unë, po mbi gjitha i këmë bu respekt gjatë këtyre viteve, bashkë me qeverisën komunale, përshkak se ne kemi bo dhe organizime, edhe pritje, edhe vizita, ne kemi qenë ofër, një mërgjimtor ku ka qenë një vitjas, unë e kam qenë ofër. Kam qenë ofër edhe në Bën, kam qenë edhe në Hamburg, kam qenë edhe në Frankfurt, edhe në Kirheim, ku kemi lidhë partneritet, po edhe në Zhenev,
në Gjenevën franceze, po gjithashtu edhe në Michigan, në Detroit e New York, të gjithë mërgjimtorët edhe në Austri, ku kemi qanë mërgjimtorët e vitjas, unë i kumë vizitu, i kumë përkëro, i kumë ofru kushtë dhe para kushtë për investime, gjithashtu ne ditën e mërgjimtorëve e organizojmë për çdo vit, edhe këtë vit kemi pas manifestimet shumë të kulturës sportive, i organizojmë bashkë me gjinëtorët, me shoqërinë kulturore artistike të vitit. Është vërtet as realiti këtë pjesë nuk mund ta mohoj askush se është në plot sondazhe ulëmtime që vërtet diaspora e komunës suaj e Vitis është e organizuar dhe natyrisht edhe me investime të shumta të cilat i bëm, por çdo mend që një mikpritje që jo keni ofruar natyrisht që e ka mësuar një gjë të tillë, meqë jemi fare në fund të këtij të kësaj bisede. Zotri Haliti, një pyetje të fundit, duke marrë parasysh se në shumicën e herave kemi garë elektorale ku fituesi i zgjedhur për një komunë përcaktohet përmes balotazhit, këndeshin ju si partner të afërt nëse nuk arrinë të fitoni pa balotazh? Nëse flitet për vitin, nuk do të ketë balotazh. Qytetarët do të vendosin. Ju mbajmë për fjalë Zotri Haliti se edhe me shumë kompetencë po flisni. Nuk do të ketë balotazh. Nëse lejohen me votu qytetarë të lirë shumë, nuk do të ketë skema. Nëse vullnetshëm do të votohet, balotazh nuk do të ketë. Për shkak punës mirë, për shkak imazhit që ka krijuar Vitinja, për shkak punës që është bërë pa dallime gjithë fshatnat. Pse po e thoni këtë nëse lejohet vullnetshëm? Keni dilema që mund të bëhet presion, mund të ketë dilema? Gjithmonë janë dilema, ndërhyrjet e këto dhënë. Unë mendoj se qytetarët duhet në zgjedhjet lokale të lihen vullnetshëm të votojnë. Do të zgjedhin ata që kanë besim. Nëse janë të kundërta, unë e pranoj vullnetin qytetor, siç e kemi pranuar gjithmonë, tek fundi LDK është bajraktore në këtë aspekt, për shkak se e pranon edhe votën kundër gjithmonë. Po unë e them se kësaj rrode ne jemi ata që kemi me kthy besimin të qytetorëve të komunave, jeta zhvilluhet nëpër komuna, ne jeta jemi me kontributin. Do të kemi hapësirë kur të nis fushata. Do të kemi hapësirë, do të presim kënd do ta keni kundër kandidat fakt. Ju po më thoni mua kur të nis fushota, a nuk po i thoni aty në që kanë nis fushotën shumë herët? Të gjithë që kemi studio, po ta themi këtë. Dështë nuk i takon me nis për zgjedhjet lokale, po na takon neve me nis për zgjedhjet lokale. Prandaj këtë referohani. Po aty në që kanë nis. Kush janë ata? E ka nisë të gjithë. E ka nisë të gjithë. Faleminderit. Faleminderit shumë për pozicion. Faleminderit edhe juve për ftesën. Në respekt. Faleminderit. Për Radio Televizion e Kosovës. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti u ka bërë thirrje mërgatës që të marrin pjesë në zgjedhjet lokale, pasi që, siç ka thënë ai, ata kanë qenë gjithmonë forca e ndryshimeve. Përmes një adresimi, lideri i lëvizjesve të vendosje tha se mërgata e ka ringjallur ekonominë që e lodhi pandemia COVID-19. Të dashur bashkëdhetar, mërgata ka qenë gjithmonë forca e ndryshimeve të mëdha politike dhe garantuese e mbijetesës sociale të vendit tonë. Njëjtë ndodhi edhe si vjet. Me 14 shkurt ju ishit forcat që vullosi referendumin, teksa në verën ku jemi, ju ringjallët ekonominë që e lodhi pandemia COVID-19. Tash, kur jemi në fund të pushimeve, e po i ktheheni sërish punës me që po i afrohemi vjeshtës, përsëri jemi para një momenti jetik, tash jo vetëm për vendin e shtetin, por për qytetin, fshatin e lagjën tonë. Jemi para zgjedhjeve lokale të 17 tetorit, të cilat do ta përmbyllin ciklin e ndryshimeve rrënjësore në Kosovën tonë. Të dashur bashkëdhetar, kur na ndajnë vetëm 2 muaj nga zgjedhjet, nuk preferohet ndryshimi i ligjit për zgjedhjet. Edhe në këto zgjedhje na presin të njëjtat procedurat votimit si në të kaluarën, me synimin që kjo të jetë hera e fundit e mënyrës së vështirë për votim nga jashtë. Prandaj është me rëndësi të përmbahemi afateve dhe të respektojmë procedurat. Si që tashmë e dini, do t'ju nënshtroheni 2 fazat votimit me postë. Faza e parë, ku ju duhet të aplikoni përmes e-mailit për të regjistruar si votues jashtë Kosovës, me afat deri me 18 gusht 2021, dhe faza e dytë, ku ju duhet të dërgoni flet votimin me postë mes datave 15 shtator dhe 15 tetor 2021. Ka mbetur vetëm edhe një javë para përmbylljes së afatit për të aplikuar për regjistrim si votues jashtë Kosovës. Për ndryshim cilësor në nivel lokal, është jashtëzakonisht rëndësishme që të gjithë të shfrytëzojnë të drejtën e tyre për të votuar. Zgjidhni një nga 2 formularet e aplikimit, plotësojeni dhe dërgojeni në e-mail adresat ovpp@kqzvizks.org ose vjk.kqzvizks.org
kqz@kqzvizks.org ose ogpp@kqzvizks.org. Ju faleminderit. Edhe sonte do të shkojmë në Prizren, atje është gazetaria Arlinda Sejda, e cila nga fillimi po e përcjell festivalin e filmit të shkurtër dokumentar DocuFest. Arlinda, në natën e 5 të edicionit të 20 të festivalit, çfarë sjell për shikuesit tanë? Përshëndetje Arton nga Prizreni, në qytetin ku po mbahet edicioni 20 i festivalit të filmit dokumentar dhe të shkurt DocuFest. Nga dita e 5, pra nga dita e sotme, mund të veçojmë ekspozitën e fotografive bardhezi të aktorit Bekim Fehmiu, të cilat janë ekspozuar në një ekspozit të veçantë në bashkëpunim me arkivin shtetror të filmit të Tiranës dhe DocuFestit. Pra, kjo ekspozit mori vëmendjen e veçantë e ditës së sotme, në kuadrë të programit të DocuFestit, ndërsa pran kam producentën e DocuFestit, Alba Çakallin, dhe do të flasim për një pjesë tjetër të programit. Përshëndetje, Alba. Mirëmbrëma, mirë se erdhët. Mirë se ju gjetëm dhe faleminderit shumë për kohën. Gjithsesi që pjesë shumë interesante e programit të DocuFestit janë edhe organizimet muzikore të cilat mbahen në kala. Si po shkon si vjet? Mirë po shkon, mirë. Derisht tash po mendoj ka shku mirë, tash kanë metë edhe një pjesë tjetër e performancave me o realizu. Planifikimet janë bërë që shmote, e kemi të regu edhe ma herët në për intervista, edhe disa prej performancave vetëm janë realizu, ka pas interesim të madhë, ka pas audiencë, s'kanë pritu me hypë në këtë nxetë në altën kalo. Edhe tash e kemi edhe pjesën tjetër të mbetur, që kanë betë vetëm edhe 4 ditë para përfundimit. Ndoshta për publikun dhe sidomos për të rinjet të cilët kryesisht e frekuentojnë këtë pjesë, kush do të performoj për ditët në vazhdim në këto shfaqjet e mbetura? Të ejtën në orat 8, e kemi një performancë që është audiovizuale, e cila regjisori Timo Navotov do të vetëm se ka ardhur në Prizren edhe po bëhet gati për me performuar të ejtën. Ai do ta performojë domethënë muzikën e tij të në kuadër të shfaqjes të filmit në njëjtën kohë. Pas atij ditën e premte do ta kemi performancën e artistit iranian Mohamed Reza Murtazavi, i cili po vjen prej Berlinit. Edhe do të performoj gjithashtu të premtën në orat 8 në Sonar Cinema. Edhe si përfundim, kemi me festu të shtunën 20 vjetorin e DocuFestit me bendin Opa Cupa, duke fillu nga ora 10 në Kala në Sonar Cinema. Natyrisht për kra gjithë atmosferës e cila krijohet lart në Kala, Albana intereson të dim edhe këtë pjesën apo anën e sigurisë. Sa ka siguri lart? Flas në aspektin keni thjesht në mbështetjen e policisë të Kosovës, a mbi këqyrat ajo pjesë ku organizohen këto mbrëmje? Jo vetëm këtë vit, po na që 20 vjet kemi bashkëpunim të ngushtë me policinë e Kosovës edhe me institucionet e shtetit. Normal, natyrisht që edhe këtë vit kemi mbajtë edhe ekstra takime edhe me Ministrinë e Shëndetësisë, ku kemi pas, domethënë çdo vit na kemi vetëm siguri, e kemi edhe policinë, edhe të cilët jo na mbrojnë, po i paraprinë nëse ka ndonjë problem eventual. Përveç asaj, edhe i bëjmë thirrje edhe qytetarëve edhe audiencës që në kinemat tona në ambient të mbyllën të mbajnë maskat edhe të mbajnë distancë, gjithashtu edhe në kinemat në ambient të hapun të mbajnë distancë, por me mujtë me e kalu edicionin sa ma mirë në mënyrë festive. Alba, faleminderit shumë për kohën tuaj dhe suksese edhe me netet e mbetura. Faleminderit shumë. Faleminderit. Kaq nga kjo linjë e drejt për drejt nga Prizreni, shihemi përsëri nesër në të njëjtën kohë besoj. Faleminderit Arlinda, ty dhe ekipit të RTK-s që po qëndroni tash e disa ditë në Prizren për të përcjellur nga afër festivalin DocuFest. Me këto pamje pa koment, ne kemi arritur në fund e edicionit të sontëm, lajmet e fundit. Ju faleminderit që na ndoqët, natën e mirë. Bashkëmiru pafshim.